këtij pjese LPK-s apo Lëvizjes Popullore të Kosovës. Cilin vit, në çfarë rrethana? Un jam bër dikon në nëntor të 85-s. Jo, të 84-s. Kam marr kontaktet e para me organizatën atë në Kosovë. Kam vepruar në Kosovë deri me, më thënë, deri sa janë bërë arrestimet e 4 dhe 7 nëntorit dhe pastaj kanë vazhdu deri sa është qëtësu të vitit 85. Kam qëndru në Kosovë deri në fund të marsit vitit 86, pastaj jam arratis përmes me një grupë që më kanë një mu. Jam arratis dhe kam shku në Zvicër. Zvicër kam qëndru për 13 vjetë dhe atje kemi vepru, por nga Zvicra ka funksionu sistemi politik i vendosur. Për neve që nuk e dim dhe që në fakt kemi lindur në atë kohën, për neve që nuk e dim dhe kemi lindur në atë kohën, kush u arrestua në 85-ën, kush ishin figurat e asaj kohë të Lëvizjes që ishte edhe ilegale edhe legale, apo do të thotë kishte të dyja? Jo, nuk ishte. Edhe ilegale edhe fshet. Tërësisht ilegale ishin. Ne kishim një organizatë që quhej atëherë Organizata Marksiste-Leniniste e Kosovës, udhëheqës politik i saj ka qenë Xhabir Morina dhe ka pasur shtrirje në gjitha territoret e Kosovës. Kjo ka qenë. Unë para se me hy dikon në Korrik, ose më duket me 14 gusht, kam dalë prej burgut, 84-ën, dhe kanë ardhë ca lidhje që i kam njohë do djemë. Mm-hmm. Të ka qenë ikut, Skender Ljuzha, dhe më ka vunë kontakt me Xhabir Morinën dhe tani kemi vazhdu me Xhabirin, me Ilmin, me Komitetin Drejtues, deri sa janë varë arrestime. Okay. Dhe kur shkuat në Zvicër, kjo organizata Marksist-Leninistë, në fakt, kur u bë LPK kjo? Kur u... Jo, unë LPK në kom gjithë, se LPK ka pasë edhe këtu, po tash është shtirë me... Se për ata po them që njerëzit nuk e din. Në ajo periudhë ka qenë periudha e dashurisë madhe për Shqipërinë dhe për regjimin në Shqipëri. Dhe, po menoj, kopja, dhe se cili ka pasë mendimet e veta, por kopja e organizimit ka qenë kopje në mes Partisë Punës dhe Frontit Demokratik në Shqipëri. Pra, OMLK-ja ka qenë pararoj e LPK-s, ose udhëheqësi e LPK-s, LPK-ja ka qenë organizat masash. Në një periudhë kohore ka funksionu, pastaj është shu OMLK-ja dhe ka metë vetën LPK-ja. Me shumë probleme, me shumë sfida, por po mendoj që kemi qenë një organizat shumë e konsolidume, ka pas një udhëheqje shumë të arsyeshme, shumë të përgatitur dhe shumë do të thema të përkushtuar për lirinë e Kosovës. Okay, janë dy momente në fakt tash, larguar ka shumë vite pas. Janë dy gjëra interesante për njerëzit. E para, kur ndodhe që Gjavit Haliti dhe kësisoj edhe LPK-ja të zhgënjehen nga Enver Hoxha, Marksist-Leninizmi dhe të kthehen ka Amerika, në cilin vit, në cilin periudh? Tani, unë nëse ti mendon për Gjavitin, mund të shpjegoj. Për Gjavitin, në fakt. Të tjerët ka si që nuk janë zhgënjuar asnjëherë. Ka të tjerë që e majnë me nostalgji, por orientimi politik i organizatës u këthyja, apo? Origina e familjes sime dhe imja është origin njerëzi që kanë luftu deri 46-ën kundër regjimit, kundër sistemit Jugoslavë. Dhe lufta, unë jam rritë në prenin e gjysheve dhe plakave të lagjes time dhe gjysheve të mija, dy gjysheve, njënës që kanë vratë djemët,
Dajtë e mi i kanë pushkatu dhe u kanë kallë kullën 3-4 në fshatin në Vosil, i kanë pushkatu edhe 24 tjerë bashkë në shkollën në Vosil, dhe ka qenë e fështirë shumë për një fëmi që të rritet duke në gju edhe nënën, edhe gjyshen rreth në ngjarjeve që ka ndodhë në familjet e tyre. Unë dajtë i kam po në fshatin në Vosil, në fakt, dajtë e mi janë pushkatum, por i kam kushërit e dajve, dhe të cilve edhe aty një u janë pushkatu disa nga djemë. Ndërsa nga ona e babës, se na jemi në njëtin fshat, kemi pas kushërit, gjagjallarët e babës, po thuj se gjithë kanë qenë malë, disa janë arratisë, pastaj përmes Greqisë janë shpërnda në Angli, në Turqi, në Amerikë, në Gjermani, ka qenë qeta e balit në që kanë operu dhe kanë vepru në teritor, që kanë qenë t'inkuadrum në atë farë sistemin e vendosur për Shqipërinë etnike, pas bashkimit të trojve shqiptare me pushtimin e Italisë, dhe disa, për shembull, kemi Dem Hajdini, që është migja i babës, dhe aty ku kishi i parë, ka qenë, që ka qenë komandant i ballit. Ai nuk ka pranuar me ikë, është kthyer bile për rrugës, dhe është arrestuar, është liruar një herë, është amnistuar, pastaj si komandant është dënuar me vdekje, tani 20 vjet, dhe dikon 59-të në duket është pallë amnistia për gjithë kriminelët e luftës, ashtu si që ndënua tërë, dhe pak ditë pa dalë prej burgut, është helmun burgun e 5. Kështë rëfimin fakti... Dhe për hertë parë, jo, për du me thonë, për hertë parë, e kemi ditë këtë vitë se ku e ka vorin, dhe për hertë parë, para 10 ditësh, i është vend një kunor të vorri Dem Hajdinit. E kuptoj, ky është rrëfimi në fakt i gjitha familjeve kosovare në atë kohë, me nëndarjet mes dy kampeve, mes ballit edhe partizanëve. Shumica e familjeve kanë histori të tilla. Po që në fakt ideja ishte si të vazhdojë rezistenca kundër Serbisë, nuk ishte fort ideologjike. Jo. Por, jo. Por e themi...